Me një minut heshtje ka nisur seanca e kuvendit në nderim të vdekjes Hilme Haradinajt, babaj të kryeministrit Ramush Haradinaj. Nderim, lavdi. Deputetet vazhduan me interpelancën e Ministres së Integrimeve Evropiane Dhurata Hoxha për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit, e thirrur nga LDK-ja. Propozuesi i kësaj interpelancë, shefi i grupit parlamentar të LDK-s Abdulla Hoti, tha se qeveria ka ngecur në zbatimin e reformave evropiane. Mungesa e progresit në realizimin e mësas u pa qartëzi ditë më parë, në mbledhjen e qeverisë të Kosovës, Zonja Posollova, ju bëri qartë ministrave se reforma evropiane ka ngecur dhe se duhet shumë punë për të realizuar detyrat e parapara për këtë vit. Ministria e Integrimeve Evropiane Dhurata Hoxha tha se Kosova është në prag të liberalizimit të vizave. Jemi në prag të liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës dhe Kosova tani më është pjesë e programeve të BE-s në nivelin e barabartë me të gjitha shtetet e Ballkanit Perëndimor. BE-ja dhe Kosova kanë dakorduar asistencë zhvillimore për të përkrahur sundimin e ligjit, zhvillimin ekonomik dhe rritjen e miqëqenies së qytetarëve në vlerë prej 645 milion për periudhën 2014-2020. Deputeti i Alternativës Elir Deda tha se rezultatet në zbatimin e MSOA-s janë zero. Nëse do të jepej një notë për aftësinë e saj për zbatim të MSOA-s, Kosova do të ngelte dhe nuk do të kalonte asnjë provim. Deputeti i PDK-s Elmir Reçica vlerësoi se qeveria ka bërë hapa konkret për zbatimin e MSOA-s. Konkretisht, duke mbajtur në fokus planifikimin dhe zbatimin e dy dokumenteve kyçe nacionale për zbatimin e MSOA-s, agjendës për reforma evropiane, shkurtera, dhe programin kombëtar për zbatimin e MSOA-s. Por kështu nuk mendon deputetja e vetëvendosjes Fitore Pacolli, e cila kritikoi qeverinë për ngecjen në reforma evropiane. Por kjo qeveri dhe asnjë qeveri tjetër e përbër nga zyrtar të korruptuar dhe me akta akuzat të ngritura, nuk mund të bëjnë reformat e nevojshme për të vendosur këtë vend në binaret e duhur. Ndërsa deputetja e Partisë Socialdemokrate Shqipe Pantina tha se problemi kryesor në ngecjen e zbatimit të MSOA-s është mungesa e vullnetit të ministrave për të punuar në këtë drejtim. Problemi kryesor për ngecjet në zbatimin e MSOA-s natyrisht kanë të bëjnë me vullnetin dhe angazhimin e njerëzve, sepse unë besoj se në Kosovë ka kapacitete njerëzore. Por deputeti i AK-s Ahmeti Sufi kërkoi nga partitë politike që të gjejnë konsensus për punë të përbashkët në realizimin e agjendës evropiane. Sipas tij, agjenda evropiane nuk është punë vetëm e qeverisë. Të dalim me rezultate sa më të mira në mënyrë që përmbushja obligimeve tona dhe detyrimeve që kemi për zbatimin e marrëveshjes së MSOA-s të arrihet në nivelin e duhur, nëse don të kemi integrime të avancuara. Ndërsa deputeti i Nisme Socialdemokrate Bilal Sherifi tha se qeveria është treguar e përkushtuar në zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asocimit. Ka një përparim të dukshëm dhe sepse shihet një vullnet më gjithanshëm në raport me zbatimin e kësaj marrëveshje. Deputetet kërkuan nga ministrja Dhurata Hoxha edhe datën e liberalizimit të vizave. Sa janë ngjashat për ecjen e qytetarëve të Kosovës pa viza në fundin e këtij viti? Për këtë dhe çështjet e ngritura u përgjigj Ministrja e Integrimeve Evropiane Dhurata Hoxha. Rekomandimi presim që të jetë pozitiv tani në fund të qershorit për çështjen e procesit të liberalizimit të vizave, po gjithashtu duhet jemi të kujdesshëm dhe të theksojmë se zbatimi i MSOA-s apo kriteret tjera, qoftë në procesin ERA apo qoftë në proceset tjera, nuk janë të ndërlidhura me procesin e liberalizimit të vizave, sepse procesi i liberalizimit të vizave ka qenë ndërlidhur me plotësimin e kriteret të dalë nga udhërrëfyesi, i cili udhërrëfyes në vitin 2012 zyrtarisht i është dhënë Kosovës dhe i ka pasur 95 kritere nga cilat 95 Kosova i ka zbatuar. Faleminderit. Përmes rekomandimeve, deputetët kërkuan që në afat 2 javësh qeveria të sjell në kuvend programin e rishikuar për zbatimin e MSOA-s për vitin 2018. Komisioni për MSOA-n dhe ai për integrime evropiane të shqyrtojnë këtë program me zyrtar përkatës të qeverisë dhe të i paraqesin raport me shkrim kuvendit. Por këto rekomandime nuk u votuan për shkak të mungesës së kuorumit.